Ja pun lekët i zem, tha më për që ke lekë borxh pa ja punë. Po. E, që do E, pish? mos kemi probleme. Kesh. Tani më ka ardhur në Barcelonë me gjona me veta. Ah. Se s'bon. Janë E tre. majta me mashtrime O, sa ti- ishte. Jo, jo, jo. Tani që erdhi të t'ja dhon se s'bon. E, Ku je baba? Uj, vlla im, ku je? Çe e du bo, si je? O vlla, e. E, boli si fillot e adresa re, çuna bura gosa kërë, Po hajde. çuna të tërte adresë e re, të më vdesin ndërse ma bllokuan pa ardio. Pse kjo adresë tjetër ti këtë? Është tjetër, të kam unë këtu. Po, Jemi këtu, jemi jo. shok gjitha le. Jemi. Ne veç me u taku s'takohen. e, O, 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 shumë trasha i bë kjo. Jo vllai. E, o, ti, o, me këto ma, O, Barbie. o, ti, si e ka ky çuni Olsi, si e ka ky çuni që... O ti O, djali serioz. Jo vllai, Tjetër e lile, tjetër në më bllokuar. jemi familjar, o, kam dhe nuse në shtëpi, po dëshë. Lëm rahat mua me këto, jo, e kupton? Se dje që e kishe nga mua. Po të shanthe, po qa të shaj, e degeneru më vllai. E. Pa ftyrë. Na e ka. O babale, shumë na buko. E gjë fati shumë shpejt. Që jam morë në pidhe, po sa i fort pas ka qenë. Shko ky me ato mustaqe si do Diego de la Vega, ky kot, fare, të do ky ore, la. Ah. O, gazjot, mire zama, qa bënd? Dalo, me që dal një minutë. Të mirë, o E fratelo. janë më të trasha, e janë më të olla, e do si Tony Montana ati la. Do të lexosh Ja, komentet, babai. do të lexosh komentet, po dash blok prapë thotë siguri. U ka ardhte, o zigur, o gigant. E, o, ti, o babale, mos bëj intriga se do të bëj blog, të më Lajat vdes makinën e ke sigurt. bërë mute ke qiro, lajat ma lajat makinën, po se ke bërë makinën mute për. Thotë Po lajat. djali, i klaja çika të Maseratin, si lëm çik bëm më vend, të kam vëlla. Lajat se E, qiro. po. Jeni 2200 veta këtu vëlla, nuk e di nga erdhët ju. 3900 kam unë, shok. O Olsi të kam vëlla, për zotin, Tu na bëni Olsi. si follow gjithë ka adresë re një herë. Baba jemi. Një këta ti, o vëlla, të kam vëlla, se kam 2 orë më kam në mes. Një Po këta, ti ç'deshe me këta? një këta ti vëlla. Po ishte ma dërguan takoi një këta. shok, takoi një shok që i dha i ma, që i dha malli një nga Mallakastra, prandaj. Ja, to, i, o, të përmëndi, i bëj thirrje atij djalit, nesër ke lekët të më vdesi. Ore, pse shesh? ky, vlla? Dal një minutë, o. Se po të telefon. Po ti pse shesh, o, vlla, se me Ku të është ai vërtet kam të marrë japim një 02 mora një 02 në drek edhe një 02 në bazdite, edhe një në dark. Ku është e japim lekët? O tinqe. Fus edhe unë ai vizu baba, jena që jena. O Orsi, tinqe, ato lekët. E, ishte nota 6 ajo, vlla, po sillëm atë 1.5. Po të shkruan, po të shkruan siguri në shif mesazhet. e. Vlla, mos bëj intriga, nuk më ka shkruar sigur, jo babale, ika, vlla. Po Kastriot, respekt zë. Ka ikë Ua, në po, kas, po, po. ore, filluan dhe këta ka ikë. Leni bëkshirat punën e vetëm. E, po të ta mbyllë njoni Po atë. të shihen në bythën e vet, po shihen. Kështu që leni të shihen në bythën e vetëm. E, se ta mbyllë njoni darën se bashkë shumë ftohtë. Pse s'nis Po ti kondicionerin? mbulo për vete, merr një batanien, ç'të duhet ti të mbyllim dyert ne. Me që do mbyllim dyert ne, Po si e lëm? mbyll dyert ti. A e mbyll ti, a e mbyll dritare ti vlla. Nga e di ti që kemi dyer për të mbyllur ne. Po i shikoj. Vlla, një njeri këtë djalin, o vlla, është na një Sua shoku ti. na njëri Se ky. janë koha Gjesi. për të prerë, po. Është na një shoku na njëri ky vlla. Më një dy se zak me i futë me i Ti o, o, ti o, alo, e një na njëri këtë vlla, e një na njëri këtë shoku na Ja, njëri. koka tjera me prerë. Ta e do marrim se zakun do ta shim. Ti miro, djali. Ti lumin, mos bëj gabim. Ta po, Kush ka heq pucë se po vjen erë? Po Golden. Vlla, unë i kam atletët, Ai që zë Drobo ja. Ta shim e se zak. Me 5000 euro të shis se zak. Që tip, jo, që tip. Qa intriga bëjnë këta, o, edhe ju më thoni mua, futu me babalen. O babale të kam vlla, e, u futa për ty vlla, e pranova për ty se, Ua, më kupton vlla. Okej, bëjmë mute të dy vetë flasim bashkë. Mbyllni çik këta, o çuna, i mbyllni çik këta të dy. O djali ik merre çik ato Maserati se i kam shi robën më vës. Hajde Se disi më po jashtë, çfarë hajde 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 po kesh, diri po kesh. Merri çik ato shapkat Gucci, futi në makinë. Po, si jo, vlla, jo. Vlla, po ky ai Olsi që ai që njohim ne është ky apo më duket? Joni, Joni. Ai është. O vlla, ore çfarë po bën? Kam shumë respekt për ty vlla. Shife ça numri followers kam, qia motrën pilla, si ça numri me. Po ky djali si, po, kush është? Shife ça numri, o vlla. Nuk e njoh vlla, e njeh ti këtë. Ky që e bor tak. Shife ça numri, o Olsa. E, Ça numër, s'po prit s'po e shoh. Po që s'po e shef. Hajde, hajde, 4 6. Mua më duket si numri i Zigurit ai. Ah. E prishën tash i bën follow tjerë. S'ka dhe gjë. A tu vllazi liga. O ti Olsi, e njeh këtë çunin këtu. Këtë me bluzë të zezë. Po ku di unë çka ka, se di s'është mirë. Se ku e kam parë, po nuk e di, po flet keq o. Çu kapi fol mirë, të kam vëlla, fol mirë. E, vëllai. Se nuk një kapi fol mirë, se jemi në shoqëri. Nuk mahet mu. Ça bëni? Sa i boni 20 k në TikTok s'mahet mu. Vëlla mos e po. Are. Ja shif shoro. Are. Sa e qesh peshincë. Oh. Dhe barku. Tinqe, të na falësh Tinqe. Ka ik në pistë të rrugë Tinqe, ka ardhë një tjetër tani. Po lënë. Ejo, o, o, Bog mos e Ardhë Klajdi, o Klajdi, o i gjigant. O vlla jonë. Po, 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 qere. Klode. Po na, e, o. Bllokoni ata që po shkojnë në peshin këtu, vlla, nuk i njoh këta, vlla. Mallakas të gjitha peshin, ishi këta, vlla. E të keqen, vlla, ishmi këta të çuna, vlla. Se kemi dhe shok nga peshin. Ol, se ke parasysh kur e bën kështu? Kur lu? Ke parasysh kur e bën kështu? Aaaa. Po këtë do kjo, re, po kjo. Po kur të do kjo. Po kjo. Të kam vlla, qa ti kjo, vlla. Vlla, ti i vlla, ju jeni, ju jeni treshe, unë ju ndjek gjithmonë, jeni treshe e fuqishme. Kam respekt për ju, vlla, për zë, kisha qef të hyja me juve. Modesti. Ik vlla, ja kalofsh mirë, hajde gjithë mirat. S'fola me ty, vlla. Mirupafshim, vlla. Ti jesh mirë, gjëmi, po, po, gjëmi nesër prapë, vlla. Okej, më merr në telefon. Rrofsh, ika. Atë numër kam, atë numër. Po jo, re, jo. Pse kam numrin tënd? Flet me mua. Ose kam me ty, o shoku, po flas për marrë. E, nuk e kam me mua atë çuna, mos bëni intriga, për zë. I gjim me mua. Është ai me bluzë të zezë që i bën këto muhabet. Po Olsi, po ti njeh këta çuna, ti njeh këta çuna ato si. Po ku di unë kemi pash me ty, thash. O si le. Se ku ju kam parë të tre bashkë, nuk e di, mos keni qenë që të Motrë muna pirë që fitova unë, i shihet motra muna pirë. Tani, e... Fitove ba. Po vlla, tani i shihet motra... Apo jam unë, dal një mirë, më duke vetja sikur kisha flokë, për zotin, ma bëni Allah. Ose e vrit mendje, edhe. O vlla. Dhe Pablo. Easy. E bo, për zotin bo. Me lot thojnë, o vlla, me lot thot Pablo, me lot të vdek, po. Mësuar. Sergio. Çuna share, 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 share. Çuna gotë, çuna për Instagram. Vetëm të thë. O Pablo, Edhe me çfarë telefoni lojë sot, se na rrafën, hajde. Ka intriga e isa ande ja. Po ai që ka shumë i fort, do ka snipe në fund. Një luan ke Pablo, di vëlla jot, më se pa vjen në WhatsApp. Një luan ka. Na bëjmë moderatorë të rinj vëllazërit tanë na kanë ikën kanë lënë shnen. 3-4 veta na rritur, sa pjesë vëlla janë allakatur. Nuk e njoh këtë çunin këtu me bluzë të zezë, këta të dy i kam parë. O Zilendo. Janë shumë të Sergio. Nuk dëgjojnë, nuk shikojnë. Nga që flasin, e kupton, nga flasin nga një, e kupton, entuziazëm. Kanë entuziazëm këta çuna. Po një ca kanë. Janë më të rinj. Janë më të rinj prandaj, janë më të rinj. Është dhe mosha. E kupton Pablo. Po, Toska, po. Prisha të luanin të njerëz serioz. Vllai, po nuk ja vlen më u marrë më të shu lashë. S'kam nevojë me pagujt lek fare, se kam njerëz të mi aty e Me masa. kë ka ky? O ti, o djali, me Po mbaj me shumë lasha Ishte nga kesh. me kë po flet ky? Po të rrinë atje. O shoku, me kë po flet ti? Njeri që prek Kuranin edhe... O djali ti me buzë të zezë, me kë ka ky? është... Bëfshirë, bëfshirë, leve, bëfshirë. Ai kam edhe bluzë të kuqe, bluzë të kuqe. O djali ti, si e ka ky Ols? O ti, o shoku, me kë ke ti vëlla? Vëlla, Ha? me kë ke ti vëlla? Po flas tu me... O, më fal mua vëlla. Ti merru me këtë bluzë me bluzë të zezë. Krujti, krujti mjekrën vllai. Po kush të ka mërzit o veli, kush të ka mërzit? Bëfshirë. Mos e merr. Unë kam dy orë, po të bëj humor ti më shive e kockën, qa. Kush të ka mërzitur, ti ishi motrën a njeri. Ka mërzit Olsin, baba. Do ko ta mërzisë Olsi, po e mërzitën. I vjet ditët për kujt. Ka nerva Olsi, vlla. Olsi është tipi i shot për zoti, mos i prish të rezim, vlla, është tipi i shot. Pe ja prishin këta, vlla. Do vras na njeri në Olsi, vlla, e ndjeja. Shif sharo kota 3.2, vrasje e Olsit në Barcelonë. Ju tani kali. Fusta një krër Olsi, bëm, bëm. Po pa lok. Ku je zemër? Djali 25 euro për një saluto, që të të bëj unë një saluto në live janë 25 euro, me PayPal. A kupton? Më shkruaj më vlla. Se nuk të bëj dot përshëndetje pa lek. Vlla po të lavak, non. E, o djali, kush e tha atë llafin? E me bluzë të kuq. Kush e tha? Ka intriganti ky peshis. Edhe që nga pa triko sot, nuk pas ka triko. Mos vdek shkurti. Dalë se qa kisha për të thënë unë sot, o, harrova fare, shifsha. Nuk e burr. Se u futa në live për një arsye, pa u harrova fare. E, i kërkoj ndjes atij Tego se ofendova sot për zotin, ma bëj hallall o Tego isha i pirja, shifsharo. I go Tego më na ruaj kokën e karit edhe ti, më na qa kokën e karit, qa ndjes kokë e karit. Më donte kari. Isha tapi bërë, qa. O ti një bërë. Ani kokën e karit. Por si e ka ky çuni, se ku e kam parë, të los futboll ky djali me bluzë të kuqe. Ka los gjë futboll, mos mos te Partizani. Ka shpëtu kush më. Kush për kë e ke vlla, për Olsin? Ky djali, ja, si e ka ky çuni? Olsi, Olsi o vlla, o gjigant. U pa Një lok. autograf doja unë vlla. Për zotin his kam qenë mirë. Mos mos është gjë ai çuni që los te Partizani me numrin 7. Kur të vish me këtë çunin me bluzë të zezë, pa, ne, Ma kanë mërzitur i shifsha motrë mu në pit kush ma ka mërzitur të mëdhin. U legjend, ku je zëmra ime? A, Ola, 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 ku je? Të parin që ka marrë në Barcelonë të më vdesit të je ti apo jo të vërtetë me numër spanjoll. S'ka llafë, ja shifsha arop. Është gjigant Olsi vlla, është zëmër fare. E ka mërzitur, e ka parë vëllai na 2-3 herë në live vlla. E ka mërzit ai në acidi ande, është ai e kokre acidi. Ja, këta I vjen dita. Dari, Historira, valla. Ore qesh ti, ja, se mos po them gjë, ti gati për të qeshur, unë Do. Shiko piloti, e kam lënë barin, vëllai, po. Takojnë aty me kafe, për shef, barin e kam lënë, së më S'ka të thashë, vlla, kafe që bon. Ua. Ore, baba. Shifsha, e, o, nuk e di po O, shoku baba. juaj këtu. O baba. Ku është prodhuar viza, ku është prodhuar viza e parë valla? Nuk e di vlla, unë po e marr jam afër Tenerifes. Po e marr në Marok vlla. Jo, me gomon. Shko. E shef edhe Maroka vëllë me më, si Mallakastra. E, Pilota, po e kam lënë, vëllai. e gjash fishe kam, nuk e plotësoj 19 vjeçën. Të më vdes, e dini mirë. Kaq po ju them. E mbush do? Ti japun, ti japun edhe, edhe 13. E mbush do do. Kush kush foli? O shoku njemi, Me bluzë të zezë. njemi gjë bashkë na. Ky djali me bluzë të zezë. Qa qerosi keq që është. Ore Elena ti Po ti pse qesh ti sikur ke më shumë flok se mua ti kot fare, sikur është kaçurel. Çfarë ke qesh ti djali më? Ky tjetër, ky me ky me këto hekat mbrapa. Ky o ky. Ti kërë, ka qërel, s'ka. Sikur Po çuna, kesh. Elena nisi shkëlqen tulla, Ky çan. qesh se e ka më të O si pasur keshi se të ty, s'kemi vëlla. ku ta fus, më ta fus në xhep e the keshi. Thotë, unë i thash që para hajde në live, ai s'shkruaj dhe hiç. Rri tash i the keshit. Hrisyt. Vlla të dalu në fut keshin se më duket se më erdhi mua ky, jo të pritëm, jo. Ta i kuptushim qesh, e, se e kupton direkt. valla. I nga unë. Ja, mori telefon keshi. rep. Ku vete? I ka të më vdesin të Ku do vjesh, po ku do plakës? Për zoti ma bëri mua dallaverin. Ik, do çuna ti A si do dali vjesh, se po mos jo. do. Për i do s'ka marrë loja, ku do vjesh, është çështë. Do pyes një herë çunat. Të dal tani si karder në live që e ke parasysh të thonë u ik po. Po, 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 dil. Po, qi do ata. Kanë tre orë që po talle me ty. Po, e, po, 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 po. A dhe bashkë me plakën. Për është adresë false më pa, ble, arab qira, Ja, që- madri qira, pidh arab që që do bësh. Që të gjithë dil thonë Allah. Muslimata nuk të meritojnë. Tu shanë dhe i Për pishkë, audiencë. ku e pa ble. Më duket se po të përdorin për audiencë sot. Edhe unë atë mendova Allah. Ik vlla, ik, natë. Vlla, e, mos të flasi keq njeri. o. Të rritë zotit, Se rritë mos i ti unë me flot keq në na njeri. Të rritë zotit, të rritë zotit ty dhe. Natë. Reskaj. Treza vari karën e bre. Ta shajnë plakun e tyre. Për zotë. Isha Ja, e shajnë. qa në burë. Vlla, pse thua atë që po them unë? Renata. Ne s'jemi bë. Ne s'jemi bashkë vlla. Kena një problem me mua ti djali. Jo, jo, ik takoj me vlla, po ik. Unë s'kam rënë një në qafë vlla. E, më telefon të kej numër. A, sa më lodha, valla, të qesh. Foli çik ti çuni tu, ti je shumë. Kujdes mikrofonin, baba. Ah, Të ka rasa punë sot apo bale. Mra që parë dhe pidhi motra së tatë e futa dorën e mërë se me të gjitha fjalia mrena me rob shtëpie. Edhe unë po ja i jam aro, po ja u jam të mes. Gjovi një Ra, po të herë, nuk e zë ra. Gjovi. Për zotin po ja i edhe unë që s'kish lidhje me Edhe unë po ja idhje nga roca, po ja the ti. Dua ple të rritë zotit. E tha shumë mos më kopjo ti i llafet kot më. E tha shumë atë. Me që ti je më shok se mua me atë. O Pablo, po ti ke dy orë që qesh te mua, i qesh në këta, valla, se ti s'predh një kryet se dhëmës. Në shive e kot. Një një palë çarapë. Ka një në pis, niveli 37, po ti ku vete i e thë. I ka udh, i ka udh ke kusho ai o shok. Ka thua ti Mos nuk më pas ngeli një atë me çarapë gjithë të në pale, po i ka me gjithë në followt. I ka e gjithë në followt ai paloka, valla, më ka e që më ka e gjithë në follow, se mos mbet hatri thot. Jo më zama që më di. Ma jo di dhe neve. Te kush, ore, kush, kushuri i ty të shpabli, mos është kushuri i babales këna malaka, edhe ti na malakastra je o baba. Ik na ky, o vlla. O, Armani. Ik andej na kushua jot pa po. Ku e, ku e, qa ti bësh, ku e, ma. Se më ka marrë të kushurin të mi, vlla, tërfisi, se jemi nga Mallakastra. Dun, dun, t'i japsh. Po pastrim, o gjigan. Ku e, ma, vëmë. O pastrim, do të shkoj në privat se kemi një magazin për ta pastruar. Ai pastrim edhe Mallakastra në vërtet. Goje, vllai, ti kapësh, ti qish mbyll dhe ti lesh aty. O pastrim, o më shkruaj më fare të kam vllazën me vllai. Nuk jam ledhe rraf Ik, kurva, vlla. të me i shi. E në Mallakastra është vllai, po kanë në Elbasani. Me janë nxjerr kaj, me thonë Po Sergio. Ka, s'ka si që tjetër. Ç'ku ti nxjerrësh karën, çfarë po thua, Olsi? Çfarë po thua, çfarë the se se dëgjova mirë. Po çuna i don se ta do nxjerrin karin Po tani. flas shumë, po, po them. E du i shi, po veç du i shi mbyll. Ta janë o vlla. Dëgjova mirë për kohë të plagës. Kute me njëri tjetrin ta nxjerrin loqen vlla, nuk e di E vlla. gojë me i iku, vlla. thonë se. Jo, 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 babaj. Fol mirë Unë babaj. kam loqen të tek, se kam të tekur në këtë moment, s'futet vllai në këtë lojë. Për zotin, unë s'dua të humbas që në Katerina, fillim. good night, Rizzoti. Këta, e, këta janë aq intrigant sa nisën me loqen e tekur. Ja qifsha robla, për zotin. Sidomos ky djali me buzën e zezë. E, hajde pak të dhe me rrëfimit, baba, hajde. O çunat, iki vllai, t'ju përshëndes. Hajde edhe me rrëfimit, baba. Jeni më të mirët, Pak e ju thënë kam, gjashtë herë tiki, tiki, tiki. Qa ke ju që kam ndjekur gjithmonë, jeni çuna të mirë, kam respekt për juve. Edhe ne të kemi djegur ty, tani e po çuni mirë fare. Këtë se ku e kam parë të çuni me buzë të zezë. A, ty ka qenë fiks. Te Lëra. A, ti e pra. Ai është, Ai, e? ai është. Ata është që fillim që është ai, po. S'po i bishen tonë. Çatu llaci, çatu llaci shi je për zë, je Ai është, po super ka lëvizje intrigant. po. Prandaj unë nuk dua të jetoj në Mallakastër, ka njerëz intrigant. Mo, e, e ka me gocat, mos u intrigoni në çuna da Mallakastra, se duam vetëm t'ju kopusim. Kam një informacion. Dhe ke Babai është i informacionin e mirë. brendshëm apo të jashtëm? E shumë mirë babai. E ka Shko qa intriganti e ke të brendshëm, kape intrigën, vlla. Dhe ku je, mos pa. Informacioni zotri. E ke informacionin e brendshëm, Dhe i gjë apo të dhurat, ja kape ato intrigën, pjesët e vlla. kombimit apo jo? Sa serioz ky çuni me të zezë. E, o Pablo, të më vdes inter. E një gjë këtë çunin ti. O çuna, e njini këtë ju. E keni shok, se është shumë ri serioz. O djali çka ke qenë Ata serioz. të zeza njeh njeri vlla. E një njeri atë çunin, atë djalin që është te i majtas. Jeni bo tre me të zeza tani. Vlla, mos shiko rëndo djali, se unë s'të njoh fare, kupton, të respektojnë ata çunat po. O shoku, jemi që bashkë ne. Me ke e ke vlla, me ata me syze ata pa syze. Dali një se, dali ju të, o djali jemi që bashkë ne. Më jeni që mua ti vlla. O Vlora. Jo vlla, jam atë pishinë. Prezantohu herë, vllai. Mos ka na njëri na një problem me mua. O brother, ore. Ore djali. Mos kemi problem, e, është E kam bllokuar kanë tjetër o Vlora. Ah, po më bëmin sy të qesh, Allah lot. Po çuna kam frikë këta, prandaj se kam bllokuar Okej, zërin. okej. Dëgjoj. I hekrin dorë të hiqe hekrin hajde të këtë. Kam frikë këta vlla se jam e ekur unë prandaj. Po Dëgjoj. hiqe hekrin. Ai e burr, hiqe hekrin. S'di të bëj boksën vlla, nuk bëj Bujrum. boks. Po hajde, hiqe hekrin, dalin tek e tek. E një një gjë të çunin ju vlla se po më Shumë sfidon. se rrihen njerëzit në live thot. Pse çfarë bësh? Ka të radhë. Po ne sponsorim loqen vlla. Po të vllai tani direkt. Tani babush direkt, tani me sekonda. Ua, plak të zoti. Tani ore, Çfarë do të thotë vlla jo ty? Ma e respekt shumë, e. do me ishim modën njerëz, thot. Do me rraf në live pse? E hika ose këta kanë çuna të rëndë në lojë, ika vlla. Hajde, pusum, pusum edhe për 2 minuta. Ik vlla. Se do ikja unë, po ik ti. Iku ai vlla, kish frikë. I thash unë, shko rënd. Ai më pa rënd, Si çik unë e buç pash. këtë babuçin live. Edhe herë. I thash më, më dërgoni shumë gjëra, ju thash dhe këtyre. Këta arrin mirë se janë çunat e... Prit se po vjen e jolës. Ave sa të vije i. Se mos ka ndonjë ndonjë problem, ndonjë gjë. Hiqe lojën. Po hapër sa të vije i. Se ish më me bush. A, unë do të hap ja, ç'të i bëj këtyre. Se këta ma dërguan, nuk e për zotin, që në vllej me lojra. Po marrë respekt. Këta janë që duan, a kupton? S'është vllej.